Kërkesa operatorëve të energjisë për rritjen e tarifave nuk duhet pranuar nga enti regulator i energjisë. Sipas ekspertes për ekonominë Elona Shahini, rritja e çmimeve që mund të reflektohet nga 1 janari nuk bën sens në kushtet kur në këtë periudhë hidrocentralet publike kanë superprodhim, duke kthyer vendin edhe në eksportues neto. Sipas saj, kjo rritje duhet parë në një moment të dytë, nëse çmimet e larta të importit do të vazhdojnë. Aktualisht, sipas ekspertes, ka nevojë për mirë menaxhim. Duhet marrë masa për mirë menaxhimin e burimeve që ne disponojmë për energjinë elektrike, të mund të menaxhojmë ato burime të prodhimit e energjisë elektrike në mënyrë që mos cënohet apo mos preket niveli çmimit. Për mendimin tim nuk është zgjidhje rritja e çmimit për të dalë nga kjo situatë, tash më tepër kur flasim për bizneset të brishta, të sapo dalë nga një mbyllje për shkak të pandemisë, flasim për buxhet të brisht, i cili të gjitha dim që ka nivele borgjesh shumë më të larta se sa niveli i lejuar, kemi detyrime të prapambetura të shtetit ndaj këtyre operatorëve, kështu që jemi në një situatë jo të pavarshme për të shkuar në një zgjidhje siç është ajo e rritjes së çmimit, sado qoftë përqindja e rritjes. Sipas Shahinit, pasojat e një rritje të çmimit do të ishin të rënda për biznesin, që një herazi po përballet me shtrenjtimin e lëndëve të para dhe karburantit. Ajo propozon subvencionimin e këtyre kostove në mënyrë që këto shpenzime të mos cënojnë zhvillimin e ekonomisë.